Përshëndetje të nderuar televizikues të emisionit Kape Ëndrën, ja ku po takohemi edhe këtë të hënë. E ftuara ditës së sotme është zonja Arjeta Musliu, tashmë një emër i njohur në qytetin Ferizaj, se si një nën kthen dhimbje në forcë, do e shohim, mund themi edhe përgjatë historisë së përgatitur. E ndjekim. E nderuar, faleminderit që pranuat ftesën time. Është nder dhe kënaqësi t'ju kem pjesë emisionit. Nëse mund të kërkoj ndjesë për pritshmërinë që ja kom dhënë për një kohë gjatë, po besoj që jam e arsyeshme te ju, të pas parasysh angazhimet pa fond, kështu që faleminderit për ftesën. Për ne është kënaqësia që tashmë të kemi në studio edhe mund të diskutojmë tema të ndryshme. Kjo është më e rëndësishme. Shumë kënaqësi. Do të flasim për qendrën Rijeta, si një rilindje, si një rifillim i një jete të vërtet, të lumtur dhe pa mangësi. A mund të dalim tek qëllimi i kësaj qendre, si ka shkuar gjithë ideja, ku e keni gjetur forcën dhe fuqinë për të krijuar diçka kaq të bukur e kaq të munguar në të njëjtën kohë? Është thënë si histori qindra herë mund ta them, gjë që kur dhimbja shëndrohet në forcë, duke ju falendëruar Zotit në këtë pjesë, dhe duke pa aqë të domosdoshme një qendër të tillë, mlodha ato copat e imta që i shihja vetëm unë të dhimbjes ime, dhe i dhash një mision, një dëshire përbashkët me djalin tim, që ai fizikisht mungon, dhe u realizua qendra këshillimi fillimisht, u emrua në atë emër që tjetë më e letë pranimi i shërbimeve, sepse që kërkosh ndihmë të psikologa apo psikiatri vazhdon të jetë. Jo atë që theksuar si më herët, po si do qoftë është një ngurim për të kërku ndihmë apo shërbime. Kështu që ndodhi mrekullia shpejt, duke gëzu shumë suksese çdo ditë më shumë, duke u qëndrua afër qindra familjeve, këta nuk e them veç për qytetin tonë të Ferizajt, po anëmban shqiptarisë, dhe po vazhdojmë të punojmë, kur individi përmbushet duke qenë momentet e vështira në mesin e një familje, kur të shëh familja apo personin në fjalë si një shpresë, kur rrugtojmë bashkë drejt qëllimit për një shëndet të mirë, besoj që nuk ka nevojë për më shumë shpjegim apo sqarim, qëllimi edhe mirëpritja që është bë, që unë nuk kam dyshu asnjëherë që nuk ka nevojë qyteti i Ferizajt apo e gjithë Kosova, sepse mua si nën, kur kisha nevojë, më ka munguar. Kështu që u realizua, mund të them, u mirëprit jashtëzakonisht shumë, me të vetmin qëllim që ti mirëkuptojmë ata individ, të kenë një adresë, sepse çdo i ri apo e re që jeton me drogën, ai ka nevojë për ndihmë, ai kërkon ndihmë brenda vetës, por nuk e ka guximin ta shprehë dhe si të adresohet. Ne jemi një shoqëri që akoma gjykojmë, drejtojmë gishtin lirshëm, i emërojmë apo i etiketojmë ata persona si drogaxhi, narkoman, një person i pavlerë. Ato termet që veç njihen. Kështu që ata bllokohen brenda vetës për të kërku ndihmë. Fatmirësisht që vullneti nuk po mungon i të rinjve, vazhdimisht të vetëm vinë, trokasin në qendrën tonë, kjo është më e mira, sepse ata e kërkojnë ndihmën, ata e duan ndryshimin, dhe po vazhdojmë të punojmë të bëjmë një punë të mirë. Ja vlen të theket që qendra Rijeta ka punuar dhe vazhdon të punoj, por ky hapi i trokitjes në dyert tuaja, sa është i vlefshëm në momentin kur një i ri ose e re ka ndim, cilat janë ato proceset që rifillon ndryshimi, nga mund themi një jetë ndoshta e marrim si shembull në planetin Mars të kthehemi në tokë, si është ky gjithë ndryshimi dhe revolucioni që ndodhë brenda jetës të rinjëve dhe të rejave? Nuk është as pak e letë të bindësh një individ për të marrë shërbime. Kemi persona vullnetarë, pa dijenin e familjes kërkojnë ndihmë. Kemi nga ata që bëjmë përpjekje dhe kemi durim me muaj ndoshta derisa personi të bindet që të takoj të pak të njëherë në qendër.
fillon qasja e parë me kontaktin dhe informacionin e familjarit. Pastaj konsultohem me prindërit, apo cili do familjar që tjetë, aty duhet dhe një psikoedukim, apo një mësim, një ide, një qasje më ndryshe se si është bërë ati personi, dhe ndoshta që pas 2-3 dite kërkojnë. Në këtë pjesë nuk caktojmë termine, sepse është shkëndija që është një moment që mund të takoj apo ta një personin, dhe pastaj vazhdojmë gradualisht. Kemi nga ato raste që vinë pa disponim, të mrolur, edhe thjesht i pyes, kanë sjell me vështërsi, me zarë prindrit, po, besojeni që akoma pa përfundu koha e seancës parë, pyesin kur mund të vi prapë. Aq mirë që ndjehen, zbrazen. Ky është dhe qëllimi. Ky është qëllimi, sepse aty janë vetja, aty nuk ndjehen të paragjykuar, dhe e mira apo rrugtimi jonë fillon aty. Të shëndrosh jetën e një njeriu që ai të shoh botën ndryshe, të shijoj çdo sekond të jetës tonë të vlefshme, besoj që nuk do shumë shpjegim, ajo duhet përjetuar, pastaj të vazhdojmë të jetojmë. E vërtet, edhe ndjenja më e bukur është kur shihet vetë se ndryshimi. A mund të na tregoni dhe rrëfeni, mund të themi, takimin e parë me një individ dhe më pas ndryshimet, si ka shkuar procesi. Do më thënë me takimin e parë, me mund të themi atë përdoruesin e zakonshëm dhe në gjendje normale si njeri, çfarë ndjenje jashtëzakonshme ka qenë ky ndryshimi në sy tuaj? Tani, ka kaluar në rutinë, mund të them. Pak a shumë njifën personat apo marrim informacione për dorusi cilit lloj të drogës, e jo të gjitha drogat japin të njëjtat simptome. Po atë përkufizimi është që gjithçka që konsumon ajo është e dëmshme, është e rrezikshme për shëndetin tonë. Kështu që nga takimi i parë krijohet një kimi. Ne në aspektin profesional si psikolog, jemi të kufizuar në këto raportet emocionale. Unë këtu mund të them që kam arritja, kam dalë, që pjesën emocionale dhe të punës, ose dhimbjen dhe punën, të bëja të ndarjen e duhur. Kështu që në momentën që futem në zyrë, aty e shoh veten si një punëtore. Pastaj, jo rallë na tradhtojnë lotët, sepse është një temë që të prek shpirtin, një tem e ndjeshme, që shë lot, që shë një djal me gjithat mirat, ose një vajz, ndërsa i është stëpuar e ardhmja, po realizimi e ndrave të tyre, nuk është as pak e lehtë, por vullneti mbi të gjitha, dëshira për të ndryshuar në poshtë gjithçka, derisa vim në atë pikë, donë mund, donë durim mbi të gjitha. Pastaj duhet edhe ato teknikat psikologjike që ofrojmë shërbimet, ne që i ofrojmë, lehtësojnë shumë punën tonë. Ndodhë që disa informacione që nuk janë të nevojshme, paja kërkuar ata i shprehin, dhe momentin që ata frymojnë ndryshe, zbrazën, unë me njëherë aty shof një reflektim, një diçka që do në ndodhë së shpetin diçka e bukur e mirë. Nuk kemi pas problematika nëse muj me qujtë. Vazhdimisht paralel shkojmë me trajtimin si kur të familia edhe të përdëruesi. Kur përdëruesi vendos është një vendimi ti, gjithmon duke e verifikuar përmes testave, analizave të drogave, në momentin kur ai fillon të sheh ndryshimin, bëhet rregullimi i gjumit, një gjum cilësor, mënyrave të ushqyerit, ngrohtësia në familje, shtimi peshës, dukja fizike, ai automatikisht reflekton pozitivitet. Edhe kur vinë dhe më thonë, ndonë ndoshta pas 3 jave, një muaj eventualisht, kam shtu 2 kg, po bëj gjumin e mirë, kam fillu të shëfandra, sepse prezenca e drogës banë blokimin e sistemit nërvor, dhe
ata e shprehin apo e shofin atë ndryshimin, për të vazhduar edhe gjithçka mandej është e lehtë. Kur e them e lehtë, është për mua si psikologe, ndërsa ballafaçimi, vështërsitë e tyre, abstinenca apo jeta pa droga, për hequr dorë as pak nuk është e lehtë. Janë ato krizat, janë ato mundimet, janë ato shqetësimet, po vullneti i mund të gjitha. Pastaj vim deri te një periudhë më afatgjate, që i quajmë abstinus, 2 muaj, 3 muaj, sidoqoftë edhe nëse ndodh që pas 6 muajve është një rëshqitje, unë nuk e quaj dorëzim, i them një rëshqitje që ai prap ka provuar, që është shokuese për me pranu familja, aty ndodh në base vetëdijësimi individit, e shef, sepse 6 muaj nuk ka konsumu. Pe provon prap edhe ai në formë të vetëdijshme, po i shef dëmet edhe po tërhiqet bindshëm nga droga. Ndoshta ky kthimi dhe rikthimi është i nevojshëm. Është një vulë, mendoj. Për mua nuk është atë shqetësuese. Po si do qoftë, këtë mesaj nëse përqojmë, ose nëse në ndjekin shikuesit, një dit pa drogë që arrim qëllimin, ne jemi fitues. Mësë flasë për një periud më gjatë. 6 mujore e më shumë. E më shumë. Kështu që unë me krenari e them që kemi kalu shifrën e 50 abstinuesve. E di se do ma bësh këtë pyetje. Wow. Po erdhë momentit që të përgjigjëm, që ata i po realizojnë ëndrat e tyre. Ata... Kam filluar jetën normale. Gjithsesi, ata po studiojnë. Kjo është më rëndësishme. Po na dalin gastronom shumë të mirë, po na dalin persona që po krijojnë familje, po kurorzojnë dashurinë e tyre këtu falë partnereve të tyre që nuk janë dërzuar dhe kanë qenë mbështetësat thelpsore, nëse mund të them, dhe po shijojnë momente, çaste gëzimi, gjëra të mira, dita ditës. Pyetja ime lidhet me, mund themi, me atë informimin që duhet ketë pa tjetër publiku, si ndihet një njeri që konsumon drogën? Normalisht që në momentin kur nuk është provuar, ne vetëm se mund ta parafytyrojmë edhe nga tregimet dhe nga rrëfimet e përdoruesve, por si mund të ndihet një njeri që konsumon drogën? Nuk mund të preashtojmë kushtimisht që droga ofron një knaci të rrezikshme, fillimisht. Në aspektin emocional të aktiviteteve, niveli rritjes adrenalinës, këto janë në aspektin mjekësor. Fillimisht, ai nuk e ka të qartë në mungesë të informacionit për rreziqet dhe dëmet që shkakton droga. Është bërë droga in, nëse mund ta që, në trend, për dirë sa vite. Nuk je pjesë e shoqërisë, nëse nuk e qasje me drogën, krijohet një rreth i ngushtë që pas drogës nuk i lidh as gjë tjetër. Këtu fillon ndryshimi te një iri apo një ere që shkputet nga shoqëria e vjetër dhe qaset në një shoqëri tjetër. Çrregullimet psikologjike, mungesën e ushqyeshmërisë, gjumi cilësor, bëhen rutinë të ai individ, edhe thjesht nuk e vret atë shumë mendjen, sepse fokusi i tij është si të arrij qëllimin apo si të siguroj një dozë ditore apo javore të drogës. Tërhiqen gradualisht, janë të mbyllur, qëndrojnë të vetmuar. Nëse flasim për të moshat e reja, mungesa në orë të mësimit, vijimi mësimit i rregullt ndryshon. Po edhe nëse është prezent në orën mësimore, mungon vëmendja, koncentrimi, mësim. Pastaj fillojnë ato mungesa në shtëpi, në orë të vona, kthehen vonë. Si mund të ndihesh kur nuk bën një jetë të rregullt? Dinamika jetës, përditshmëria, ndoshta e pamundson atë programin ton ditor. Po sidoqoftë, droga, secili lloj drogës, humbet njeriu, krijon një labirint brenda atij personi, gjë që kërkon zgjidhjen e përkohshme dhe të rrezikshme, duke u thelluar në rrezikun e lëndëve narkotike. A janë të sinqertë, jam me faqet e kaj ata persona, sepse droga
të detyron të tjetërson si individ, të detyron të gënjesh, të manipulosh, të bësh ato teknikat që në jetën pa droga nuk i kishte lejuar ai individ, por në thellësi të shpirtit janë njerëz zakonisht të sinqertë. Këtë e them me shumë krenari, që çdo ditë takoj persona të sinqertë, edhe nuk është e vështirë që t'i japim mundësinë atyre personave për t'i kuptuar, në vend se t'i themi çfarë burri apo çfarë djali je ti që s'heq dorë, ne t'i themi unë jam këtu për ty, ne mund t'ja dalim së bashku, ka zgjidhje për gjithçka edhe tu të qëndrojmë afër. E vërtet, edhe le të mbetet ky edhe një mesazh për të gjitha ata që na ndjekin, që në vend të ndoshta të fjalëve dëshpëruese, të ngrem dorën, të japim një dorë edhe gjithçka ka një zgjidhje dhe asgjë nuk është e pamundur asnjëherë. Nuk duhet të kesh vetëm profesionin e psikologut apo psikiatrit. E vërtet. Thjesht kur kemi vullnetin dhe i shohim sepse janë të dukshme ato shenjat, ato simptomat, ndryshimet e personi që ne qëndrojmë indiferent ndaj atyre personave, apo ne të ndjehemi të rrezikuar. Dje isha në një televizion në Maqedoninë e Veriut edhe më bë pyetja që a ndjehesh e rrezikuar gjatë kohës që ndajmë bashkë. Procesit ndoshta. Edhe ma kam bërë këtë pyetje shumë vetë, po unë e hap qendrën sikur derën e shtëpisë time. Asnjëherë nuk jam djerë rrezikuar. Ata persona nuk janë të rrezikshëm. Me raste ndodhin gjëra të tilla që ushtrohet dhunë fizike, po kjo ndodh më shumë në familjet kur ata kërkojnë një sasi kogja të papërballueshme të mjeteve financiare. Kanë një reagim, impulsivitet, po përmes teknikave, maturisë, durimit, ne mund të eliminojmë edhe ato momente të padëshiruara, nëse mund të quajmë. Për të mund themi, sepse droga është një temë jashtëzakonisht e gjerë, deformimet që mund të ketë njeriu dhe gjitha pasojat dhe dëmet janë të padiskutueshme, por le të trajtojmë temën me një rast që mund të themi mund t'i ketë ndodhur shumë njerëzve. Nëse një adoleshent apo i ri haset me një bashkëmoshatar që po e provon drogën, po e konsumon atë, si duhet të veproj? Cilat janë ato, mund themi, proceset që ky individi i vetë dëshëm tashmë, po e di që një bashkëmoshatar i ti ose një adoleshent po e konsumon drogën? Si të veprojmë në të tilla raste? Kur ndalem me që fatkeqësisht moshat janë shumë të reja që po i qasen drogave, duke fillu nga kanabisi, marihuana, joint, kyqje, si e mrojnë këta persona, një 13 vjeqar, paralelisht me ndonë njëtë si kur personin fjallë, ata që kryojnë atë shoqërinë e vetë. Kemi raste që përpiqët, bën përpjekje, që janë të rralla, sa i përket informacionit. Këtu në mungon promovimi, parandalimi në institucionat shkullore, sepse duhet të ketë një orë të posaçme, si e shofun, të flasim për dukurit negative. Nuk e kemi problemin vetëm të droga, është alkoholi, është bigjozi, prostitucioni, një zinxhir. Kështu që ne si shoqëri nuk po bëjmë mjaftueshëm në parandalimin apo në informimin rreth rreziqeve dhe pasojave. Nuk bëj preashtim që nuk po bëhet asgjë, po jo mjaftueshëm si po e shohun që kemi nevojë. Këtë mund ta them përmes punës apo aktiviteteve që kemi bë, ligjëratave vetëdijsuese për parandalimin e dukurive negative, kom pa interesimin edhe një dallim shumë të madh mes qyteteve dhe shkollave se sa ata të rinj janë të informuar. Jam mahnit me njohuritë e tyre, edhe tjetra nuk jam di mirë kur e kam pa që ata persona së shpejt do jenë shumë të rrezikuar, sepse nuk kishin informacion. Kishin ato informacionet pozitive, si që i shifnin ata. Kështu që
duke dhënë më shumë ne, si shoqëri, vetësojmë edhe atë moshatarin që nuk ka qasje, ku këtë informacion fillimisht mund të marri në institucionet shkollore. Mandaj edhe në aspektin edukativ arsimor, mediat, mendoj që duhet dhënë më shumë, sa i përket vërtet kësaj problematike. Po nuk mungon edhe ajo mbështetja e një të riu që ka informacion edhe i jep të pak të një këshill ati personi. Kështu që kemi shok të moshës 15-16 vjeqare që nuk është përdoruas, ka ndjek veprimtarin tonë që bëjmë edhe ka qenë aj person që ka sjell shokun e ti. Wow. Duke e këshillu, mos e ndi vetën që nuk ka zgjidhje, beson vetën tënde, unë kam dëgju rrëfimin apo format se si bëhet trajtimi, doja dalësh, kështu që ai hapi par është si të dim t'i qasemi personit, si t'a mbështesim. Gjë që nuk duhet ne të rriqemi me një bisedë 2-3 minuta, ose ndodh një injorim nga i person, edhe thot jo, unë jam mirë, sepse për gjigje tyre jo, unë nuk kam nevoj për psikolog, në të shumë të në rasteve është, ju nuk jeni mirë, i drejtohet familjes, nuk keni nevoj për trajtim, sepse me mua është gjithçka në regull. Po këtu duhet durim, ofrimi dashuris, të bashkëndjejm gjendjen e ti, edhe pse pa i përjetuar gjërat, ndryshe i kuptojmë, ndryshe i shprehim, po sido qoftë ka mundësi të ndryshme që mund t'i zgjasim dorën çdo individi që ka nevoj. Ne e dim që ju tashmë keni mbajtur shumë seanca vetësuese në për pothuajse të gjitha shkollat brenda qytetit Perizaj dhe jashti, por nëse do të bëhej një lëndë e tillë në procesin mësimor dhe ju do të ishit ligjëruese, si do e përpiloni të gjithë programin shkollor ndoshta, si do e filloni kapitullin e parë, dytin, tretin, mund të themi atë plan programin që bëjnë mësuesit, cili do ishte juaje? Është një pyetje spontane, që nuk e kam mendu. Do e quaja, ta duam vetën, qasjen e parë. Kur duam vetën, duam gjithë botën. Kur ne jemi mirë, reflektojmë gjërat mira. Kur ne ndjehemi mirë, atëherë gjithçka na duket e bukur, dim të vlerësojmë. Kush është ajo që na mundësën të heqim dorë nga të mirat që na ka dhuru Zoti, është lënda narkotike, alkoholi, bigjozi, që na krijon parati, shqetësime, dëshprime, humbje, rënime, ringritje, prapë dështime. Kështu që duke dashur vetën, ne nuk mund të lejojmë, apo është pak më e vështirë që gjërat që na dëmtojnë të jenë pjesë e jonë. Ishte një diçka spontane, edhe pse këtë ide, që të ketë lënda zgjedhore apo edukata qytetare në kurikulën e arsimit, tash nuk jam rjedha, si funksionon këtë e kam kërkuar vazhdimisht, që t'i kushtohet lënda zgjedhore. Dia nuk ka fund. Dia është një oqean i gjerë. Gjithsesi, por ne fillimisht duhet t'informojmë fëmijët tanë për rreziqet që i rrethon jashtë objektit shkollor, që ndodhet edhe brenda objektit shkollor, ku droga është prezente gjithandej. Kështu që e kam propozuar si ide, po nuk është realizuar deri tani. Edhe besoj që edhe në për studio televizive dhe gjithandej në për media duhet ngrihet zëri për këtë lëndë zgjedhore ndoshta, që është jashtëzakonisht shumë e nevojshme, që edhe adoleshentët dhe të rinjët vetëse të vedisohen. Po, unë këtë prapo e thamë, vetëm prezenca ime të paktën nëse një herë kemi mbajtë ligjërata. Kemi shpërnda material informuas për mes broshurave, edhe interesimi pyetje që jam ba, sepse nuk mbahet unë kur në gjdo shkollë që kam qenë prezente, asë njëherë nuk kam përdorë laptopin apo projektorin që ti them apo ti ledzoj ato që ka thonë librat. Po thjesht përvoja ime personale, rastet gjdo ditë që i takoj, sukseset, kanë mjaftuar që në një formë të hapur bashkë bisedimi që të ofrojmë informacionet e duhura. Edhe bashkë bisedimi ka qenë shumë i nevojshëm, qasja me ata
kemi disa shkolla që veçohen pak si ma hiperaktiv apo ma problematik, edhe ma kanë thënë që nëse arrin në këtë shkollë të shpërndash apo të thuash 2-3 fjali, do jetë dita jote më e suksesshme, dërsa vetëm prezenca ime që ka qenë aty edhe kur e kam filluar me historinë e djalit, besojeni që kam mbretëru qetësi absolute. Edhe të gjithë më kanë përshëndet me përqafime dhe kemi dëshirë të takojmë prapë, kanë marrë shumë informacione dhe gjithkon kam qenë shumë e mirë pritur. Që që mënyra se si ti qasemi, sepse duhet të hymë edhe pak në atë fazën e jetës adoleshenti, ti mirë kuptojmë, nuk mund të bëjmë krahasime si që kemi jetu ne. Nuk i takoj akoma asaj moshës mesme, po si do qovë ndryshimet janë, në disa gjëra mua më pëlqejnë që janë ofru të krinia jo, nëse dim të shfrizojnë për të mirë, gjëra që neve në kanë munguar, janë disa gjëra të tepruara, po si do qoftë, kur hasim në gjithdo problem, ai mesazhim do ishte që ne t'japi mundësi të më pështesim gjënë më të pasur që kemi fëmijë tanë, dhe që ata të adresohen adresën e parë të kenë familjen, sepse zgjedhjen e bën familja. E vërtet. Unë madje kam qenë dëgjuese e disa prej seancave tuaja vedisuese, kështu që me të vërtet edhe gjithë historia ndoshta ka ndikuar në qetësi absolute, jo brenda objektit shkollor, por edhe gjithë shkolla është përfolur, mund të themi, për ato trajnimet e bukura. Po. Edhe vetëdijësuese që kanë qenë, kështu që kanë qenë mjaft të nevojshme dhe kanë ndikuar për mirë, sepse ndoshta e keni dëgjuar që kanë ndikuar për mirë, por një person që ka qenë brenda shkollës dhe ka dëgjuar, kam qenë edhe unë, kështu që me të vërtet kanë ndiku për mirë. Kështu që faleminderit që aty edhe ka qenë ideja. Faleminderit. Në disa prej ligjëratave tuaja vedisuese, është folur edhe për deformimet që mund të ketë një person që konsumon drogën. Po flasim për deformimet fizike. A mund të na e spjegonit më shumë, mua dhe publikut, në një formë apo në një tjetërën, se a është i gatshëm njeriu t'i ketë këto ndryshime, a ja vlen t'i ketë këto ndryshime, sa është e nevojshme ndoshta të ndryshosh për keq dhe jo për mirë? Nëse nuk do e quaj atë deformim. Absolutisht, po. Këtu një korrigjim të vogël. Ndryshimet fizike të individit janë të dukshme, kur ne duam të shohim. Thjesht, kemi mjaftueshëm simptoma apo ndryshime fizike të individit që na jep dash Zoti qofshin ndryshime, shpesh herë them, por nuk duhet neglizhuar. Nëse shohim njërën nga ato simptoma. Cilat janë ato? E thashtë tërheqja fizike, humbja e peshës. Jam të dobët. Pikrisht, mungesa e vëmendjes, e koncentrimit. Nuk ndodhë me një herë apo me një periud të shkurt kohore të konsumimit, si që paraqesin disa individ janë totalisht të qregullt. Jo, mbajnë qëndrimin. Higjiena personale. Fillon të zbehet për kushtimin ndaj higjienës, tërheqja, impulsiviteti, agresiviteti, ngjyra e lëkurës së fytyrës merr një ngjyrë të zbehtë, sikur na jep dyshimin që ai fëmijë mund të jetë anemi pa gjaksi, edhe referohemi te analizat laboratorike, shohim si janë vlerat e analizave të shëndetit të tij. Pastaj skuqja e bebzave të syrit që përdoruesit përpiqen ta fshehin atë simptom përmes disa solucion pika të syve që para se kthehen në shtëpi hedhin 2 apo 3 pika që nuk e shmang atë simptom, po jo të gjitha llojet e drogave i japin skuqje të syve. Është e pamundur të mos vëresh. Të paktën, ashtu si ma thonë, apo si e shofin, prindërit ndryshimin të këfija e ti. Nuk është si ka qenë. Këtë korrigjim dua ta bëj të gjithë prindërit, sepse ai fëmijë është produkti atyre dy prindërve. Ai fëmijë që është edukuar, ose është rritur me një përkushtim,
shpenzuar kohë për të... Nuk ka mundësi që të tjetërsohet ai fëmija të shumë, sepse nuk më pëlqen kjo kur e thonë prindërit në prezencë konsultave që kemi, e thonë ka qenë shumë djali mirë, ose shumë vajzë mirë, i dashur, i respektuar, nuk ka bëgda, ka qenë. Ai është mjajtë. Disa ndryshime ndodhin si pasoj e përdorimit të drogës. Ose nuk duhet të bëjmë atë lëshimin me skrasimit të fëmijëve, gjë që i lëndan përdoruesit shumë. Ti krahasojnë ka... mes personave? Ja, në mbajtje të seancave, këtë po, këtë bisedë po e shfrytëzoj edhe si përqim të mesajëve, disave, se në raste, kjo temë është një temë shumë e gjërë që duhet të thëmë vazhdimisht, ripërsëritur shumë gjërë edhe mund të na ikin disa. Kur një nën apo dy prindërit vinë edhe thonë, i kam tre fëmijë, për shembull. Ky është sepse shumë rëndësi ka në vlerësimet që i bëjmë ne edhe cili fëmijë me radhë është në familje, është fëmija i parë, i dytë, i tretë. Pastaj çrregullimet tjera mund të vinë apo konsumimi i drogave mund të vijë edhe si pasojë traumave në periudhën e fëminisë, gjë që manifestohen apo fillojnë të shfaqen në periudhën e adoleshencës. Edhe na duan informacione për zhvillimin e atij fëmije. Edhe një nën thotë i kanë tre fëmijë për shembull, ky është i dyti. Djali i madh dhe djali i vogël janë për mrekulli. Ndërsa ky ka qenë shumë i mirë, po nuk është. Aty ndodh ai lëndimi që jepet fëmijës. Lëndimi emocional. Po, thjesht edhe në atë gjendje dhe në atë situatë dhe në atë dukjen fizike të rënduar të ati personi, të pak të ne nuk duhet ta shprehim para atyre personave. Simptoma në aspektin fizik, në pytjen që e bët, janë këto. Pastaj ata ndjejnë në aspektin organik, edhe ato janë të panumërta, janë... A kanë dhimbje persona që konsumojnë drogën? Gjithsesi. Fillimisht fillon ndjejnë djersitje të pakontrolluar, ku djersitja e tepërt edhe mungesa e konsumimit të lëngjeve të ujit, sepse bëhet jetohet një jetë jo e rregullt e ushqyeshmërisë dhe ajo kalon në një dehidrim, humbje të lëngjeve. Është e pamundur të mendohet nga një përdorues si drogës që duhet të bëjë analiza, apo ti referohet doktorit, çka nuk po funksionon me mu. Kalon në një rutinë, mungesa e vitaminave të ushqimit, ose mrenda 24 orëve, kalon atë periudhë me një ushqim të shpejt, këto fast foodet, një sandwich, një diçka, sa ka nevoj organizmi për një sup shtëpije, për një gjell shtëpije, për një ngrotësina, tavolin, ku shijohet ushqimi, dhe problemet janë të shumta. Pastaj teprimi i dozave të konsumimit kalon në një sulm kardiak, kapilarët enë të gjakut ngushtohen, ato asnjë të mirë nuk kemi nga konsumimi i drogës. Po fillimisht ato nuk janë të dukshme apo të theksuara që personi të referohet te doktori apo të mendoj se me mua nuk po. Pastaj në aspektin e shëndetit mendor blokohet individi, është i blokuar edhe nuk e ka hapsinën të mendoj për ta dashur vetën, apo thjesht jeta e tyre është një jetë bardhësi drog edhe individi. Thjesht marrin frymë, por e gjithë ideja është te këto substanca. Nuk mund të themi që jetojnë vetëm duke e frymuar, duke marrur frymë. Ja, vërtet. Po. E dim që tema e drogës është një temë mjaft e gjerë, alkoolit gjithashtu, por edhe orët mund të ikin dhe ne mund të vazhdojmë të flasim, është e vërtet. Edhe një libër me shumë faqe nuk mund të përmbledh ndoshta jo vetëm dëmet dhe pasojat që sjell droga, por edhe gjithë atë ndjesinë që ka familja, që mund të themi ka brenda saj individ të tillë, por brenda saj kemi edhe atë ndjesinë emocionale që e përmendëm edhe më herët. Kështu që nga ju dua një mesazh për të gjithë të rinjët, se si ti kapin ëndrat e tyre, pa pasur këto frikë nga paragjykimet, pa pasur frikë, mund të themi,
nga pamundësi që mund të na sjellë jeta, si të ecim para, edhe si t'i kapim ëndrat dhe t'i bëjmë realitet. Gjërat që duam, hidhen në letër, mendoj, si dëshira. Pastaj, ato duhet t'i kaloj në synime. Synimi në qëllim, qëllimi të vazhdoj me realizimin e ëndrave. E mendoj kjo është e para. Si të arrim të këto, pra po kthehem duke vlerësuar vetën. Të gjithë jemi unik në këtë botë, të gjithë kemi për të dhënë. Kur kemi ardhë në këtë botë, se cili kemi një mision brenda vetës, që është ajo për të shprehur, për të dhënë në format të ndryshme, duke mos bërë krahasime dhe duke ditur të vlerësojmë vetën tonë, duke ditur të vlerësojmë shëndetin tonë, çdo frymarrje tonën, të mos bëhet pjesë jone e përditshmërisë lakmia. Të mirat janë pa fund, po edhe gjërat negative janë pa fund. Të vlerësojmë një gotë me ujë që e kemi, të falenderojmë që ajo është e jona. Nëse nuk ka vlerën e një shishe ujë 2 euro, ajo e 20 centve është e jona. E kemi, e posedojmë. Për të arritur të gjërat më të mëdha, pa punë nuk arrihen asnjëherë. Për të dhënë maksimumin tonë, duhet vullneti, dhe mos lejojmë të dëshprohemi dhe të zhgënjejmë vetën. Asnjëherë mos të jenë pritshmëritë më të mëdha se sa ajo që japim ne. Sa do japim, edhe ndonjëherë kur vënohen ato sukseset, ne mos lejojmë që të na mbuloj ajo ndjenja e dështimit, që është më e dëmshme për individin, po gjithmonë të jemi optimist, se nëse nuk ka ardhur kjo sot, do vi nesër. Andaj ekziston e nesërmja, të mos merreme me të kaluarën, ka ikur. E djeshmja, ka ikur. Ato përjetimet tona, sfidat, përballjet tona, janë pjesë e jona. Shumë vetë e rekomandojnë, thojnë, harroje të kaluarën, një gjë që nuk harrohet, por ne duhet atë ta kalojmë në diçka pasive, që është e jona, do jetë gjithë jetën tonë, po ajo nuk më duhet. Qëndron aty, po mos ta ngacmojmë për të na dëmtuar. Është aksion vese i mbaruar. Një proces i mbyllur që ne e bëjmë atë. Askush pas neve nuk mund ta bëjë. E vërtet. Ishte shumë, po shumë kënaqësi t'ju kisha pjesë e emisionit tim. Edhe me personazhe të tilla kemi çfarë të diskutojmë. Kjo është më e vlefshmja prej të vlefshmeve. Kështu që besoj që të tilla mesazhe duhet të ngrihen, duhet ngrihet zëri dhe besoj që ja ku jemi. Jo që kemi nxjerrur një mesazh, po edhe gjatë bisedës besoj që shumë të rinj dhe të reja do të kenë kapur shumë po shumë mesazhe. Ishte kënaqësi. Rutina më të çmoj si një ere e qytetit Ferizajt, të çmoj për buzëqeshjen që dhuron, fillimisht, për pozitivitetin që ke, edhe ajo këshilla ime e imja do jetë që ne, si shoqëri, për atë sa të njohim, presim shumë nga ti. Këtë nuk po ta them rastësisht dhe e besojmë që do të shohim ty në majat e sukseseve. Faleminderit shumë, e vlerësoj. Kënaqësi. Ishte kënaqësi edhe për mua. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru pafshim në të hënat e ardhshme.